Si u kom njerë, sot kom për t'ju tregu një nga recetat ma t'thjeshta e në ma t'shishme si bët në shpaj. Pispili me preshe me gjeth, ose ne nga veriu i thomi 15 përzime se nuk kimi emër tjetër. Është pra ti në recetave si bët vrek e vrek, po për herë del perfekte. Me një jetë madhe hedhim 4 kokaves, 2 gota e gjys kos, 1 got vaj, gjys got e qumësht e një përzim mërë. Shtojmë 1 lugë krep, pak veget, rigon, 1 lugë e vogël maja ose sët buke, unë kësaj heri pata fet maja. Ma mrapa dhe hedhim 2 gota mëll gruni e ne e përzim, shtojmë preshin e grim e ne gjethin. Në fund dhe hedhim mëllin e mësrit pak ka pak, derisa masa të bët e drash si kur duket në video. E lim mërë të mësojnë me vëj, vendosim masën e ne e përhapim një trajtësisht, e fusim forë 200 gradë e ne e qekim derisa të marrë këtë ngjyrë në ardë bukur. E ne çatshmo, një pispili çatshë but, me aromë të mëre, shishme. Më shkruani çish recetet do dëshit u sjellsha e ne ju përshëndes.